Vllaznia në futboll për femra vazhdon me intensitet përgatitjet për pjesëmarrjen në Ligën e Kampioneve të Evropës, ndërkohë ajo që të gëzon është fakti se kontingjenti i skuadrës Kuqe Blu po merr formën e duhur sportive. Ne jemi në javën e dytë të përgatitjeve për Champions League. Jena shumë të kënaqur nga ecuria e përgatitjeve. Si ti shikoni, terreni është në kushte shumë të mira, gjithashtu edhe temperaturat po na favorizojnë. Ngarkesat po merren sipas objektive të përcaktuara, dhe ajo që na gëzon më tepër është që nuk kemi asnjë dëm serioz, asnjë shqetësim te vajzat. Grupi i vajzave përgjigjet të tjerë shumë mirë. Me këtë javë përfundojmë edhe ciklin e parë të ngarkesave dhe me kënaqësi do dalim në ciklin e dytë, ku do të ndryshohet komplet programi servitor i ngarkesave, raporti i sasisë me cilësinë. Në dispozicion të dyshës së trajnerëve Nikolin Leka dhe Arben Prameza, janë edhe disa futbollistë të reja të ardhura në merkato. Ndeshjet kualifikuese të Ligës së Kampioneve do zhvillohen nga data 7 deri në 13 gusht në Bosnjë, ku Vllaznia luan përballë skuadrave kampione të Estonisë, Moldavisë dhe Bosnjës.